Arrest me burg ka vendosur gjykata e Durrësit për 15 vjeçarin Edrim Varanku, i akuzuar për vrasjen e Adriatic Totës, 16 vjeç, ngjarje ndodhur para ditën e sëmërkurës në repartin e praktikës mekanike në shkollën Beqir Çela. I pranishëm gjatë dhënjes së masës së sigurisë, Edrim Varanku nuk ka pranuar të flasë përpara trupit gjykues. Prokuroria e çështjes Enkelida Xhengo ka shpjeguar rrjedhën e ngjarjes por edhe konfliktit. Sipas prokurores, konflikti ka nisur në muajin ngushtë në autobusin ku po udhëtonin të dy të rinjt, pasi ishin përplasur gjatë zbritjes, ndërkohë që vetëm një muaj më parë, por kësaj herë në ambientet e shkollës, të rinjt janë grindur sërish. Pas kësaj autori ka planifikuar të hakmerej. Armën e krimit lloja automatik, ditën e ngjarjes i kishte fshehur në dollapin e veglave të punës, ndërsa në momentin e pushimit prej 10 minutash, ai e ka shfrytësuar për të nxjerrë armën e fshehur në dollap, duke e mbajtur më pas poshtë rrobave. Pas kësaj, duke shfrytësuar momentin që Adriatiku ka qenë vetëm, ka nisur të qelloj kundrejt tij. Arma nuk ka shkrepur fillimisht, çka ka bërë që Adriatiku të shtangë në vend. Pas kësaj e ka tentuar sërish të qelloj, por këtë herë arma ka shkrepur duke e lënë të vdekur në vend. Autori është larguar me shpejtësi. Prokuroria Xhengo kërkoi ta cilësojë si i tëlishëm arrestimin duke kërkuar arrest me burg. Avokati i mbrojtës i ka shprehur ngushëllime familjarëve duke shprehur keqardhje për ngjarjen. Ndërkohë, psikologja Fordita Mehmeti tha se Edrini është shprehur i penduar për krimin dhe se e ka kryer në një gjendje të rënduar psikologjike. Pasi ka dëgjuar të dy palët, akuzën dhe mbrojtjen, trupi gjykuesi i kryesuar nga Fejzo Hysi vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Edrim Varakun. Ngjarja ndodhi 3 ditë më parë rreth orës 10 të mëngjesit në shkollën Beqir Çela në Shkozë të Durrësit. Edrim Varaku nga fshati Salmon e Shijak qelloi me armëzjarri për vdekje në orën e mësimit nxënësin e shkollës Adriatic Totën, banori i fshatit Vardar Sukth, vetëm një vit më të madh për motive të dobta.